Tani fillojmë me vjelin e mjaltit të gështenjes, të cilat kanë qenë në kullotën e gështenjes afër në Grykën e Deçanit, dhe tani janë kthy në bazë prap, dhe fillojmë me vjel mjaltin të cilin bletët kanë mujtë më furnizue nga gështenja komunës së Deçanit. Ky mjalti i gështenjes është shumë i kërkuar për nga cilësia, kvaliteti, merret që një ndër mjaltet më të mira, më kvalitative. Për arsye se ka përmban hekur më shumë, i cili është shërues. Gjitha mjaltet janë shëruese, por kjo shërues është për organet e frymëmarrjes më tepër mendohet, edhe për atë arsye është mjalti që kërkohet ndoshta në këtë region më shumëte. Mjalti i gështenjes, si çdo mjalt, duhet të jetë për përgatitjen për vjelje, duhet të jetë i pjekur apo përndryshe duhet t'i heket lagështia. Përndryshe nektari që e merr bleta pe luleve, dikun i ka 90% ka ujë. Bleta gjatë përpunimit mrena në koshere, duke e përpunuar, duke e mërtypur disa herë, deri në 3-4 herë, e mërtyp e kthen derisa t'ja hek lagështin 9-18%. Mas miri është me qenë lagështia diku 16%, jo më tepër. Për arsye se nëse mjalti është mbi 18% me lagështie, ka mundësie të tharbjes apo të prishjes, e cila atëherë nuk ka ndonjë vlerë as për konsumatorin, po as për bletën nuk mund është mja kthye. Domethënë është mjalt i papërdorshëm atëherë. Kështu që me rëndësi është që me prit bleta me përgatit mjaltin me hek lagështin, se përndryshe është problem. Bleta mjaltin të cilin e deponon në arkën e mjaltit, nuk e deponon për bletarin. Bleta e deponon për nevojat veta, po mirë po bletari, edhe për shkaqe ekonomike, edhe për cilësinë e tij, një pjesë të nektarit të cilin e ka grumbulluar, ajo ja vjel. Domethënë, bleta kur nuk punon për bletarin, po punon për nevojat veta. Tani fillojmë me vjeljen, me hekjen nga kosherja. Zakonisht, duhet të jetë vulosur, mjalti në hoje duhet të jetë vulosur diku 70%. Vulosja, mjaltin të cilin e ka vulos, e ka përgatit për ushqim për veti, për nevojat veta. Ky mjalt, do të thotë që ky mjalt e kemi prit kohën që mu vulos, edhe është vulos. Tani mundësia është koha ideale për vjeljen e tij.